Shumë Angela apo djallë. Ta presim Natalia Tahiri. Nati! Po trasë që është trasë gjithë ditë. Gjerona, sa bukur po dukesh. E dhe kema, mure fjallën, shumë bukur. Hajde, mu bashko të kondi. Ytë, kjo është e marta jote. Të marteve i kemë më të ngarkuara në punë, apo? Faktikisht, jo, Blerund, të martën e kam pak ma qëllë. Vetë se pak e kom problem pjesën që të honeve jam mas dite, ma ndëja e pjesa mu zgjuherët. Kur që ndrën shumë zgjut në atën, do me thonë, mirë po është ma mirë. Të mërkurë në ajtët, pram të zakonisht i kam pasaj rubriken time. Në këtë periud fund viti, ti e kënë qef personalisht, pëlqen kjo atmosfera festive, e dritave, besa dhe punve të shtuara, sidomos neve që punojmë televizion e di mësë mire. Pa tjetër blerom, belezu në prej fmi kur jom konë, në të tore kom qitë bredhen, në shkurt e kom jetë. Njejt, edhe unë. Që është pjesa ma preferuar e vitet. Pa tjetër edhe vera, ko atë knatësine vetë, mirë po dimri me të vërtit viti ri, festat janë manice. Njerëzit që të njohin, të identifikojnë edhe me tipare më shumë si një vajzë angel, apo një vajzë pak mistrece? Qa të tonë? Ata që të njohin mirë, sa ata që së të njohin mund të kenë me të mhamen cime. Po, shiko, Blerona, e ke po që tojnë, ata që dojnë, tojnë, një këtë që është njën. Gjithmonë egzistojnë. Jo, pa tjetër, e kom edhe ato pjesën, do të thëtë, kur nëherë bona nërvaz, dalë prej vetës, jam pak të temperament, mirë, po jam shumë e dashur, edhe edhe më shumë shumë. Do me thonë, unë qaj, për shdo sa, me më thonë, i ki sytë kaftë, unë e koj. E kom këto. Qa kajtë edhe unë, se ti ke sytë kaltër të shumë bukur, i kish ardhinat me ma ndryshu realitetin. A ke pas mundësi me i po videote dhe përgjigjet e misafirëve para prak në Angela për djallë? I kum po, edhe më ka pëlqy me të vërtit ti për shumë, ma di edhe ta kumë thonë, edhe jashtë, ta kumë thonë që është pjesa ma e bukur, ma fani, ma krejt e emisionet, pa tjetër edhe emisionet më fantastik. Gati për me i dëgju pyetjet? Pa tjetër, veç... Rehatoju? Rehatoju? Jenë shpinton dhe këshusëm? Cilat janë tre fjallet që ju përshkruajnë më mirë? Okej, unë paka shumë e cika ma herë, do me thonë temperamente pak, shumë e dhimshme edhe e dashur. Okej. Bashkëpunimi i ëndrave në punë? Bashkëpunimi i ëndrave, nuk e di, une besoj që veç e kam atë bashkëpunimin e ëndrave dhe këto në atëve, marë parasysh që kam një redaksi fantastike të përbër nga njerës fantastik, duke filluar nga redaktore Emil Barkelmendi, me kolegën Dorontina Shqici, me Ardionin, Bajram Shalin, do të thëtë nuk kisha mujtë edhe me doshtë me lypë ma mirë, s'kisha me gjithë. Ekipi ëndrave do cilësoj, këj për shumë ka. A besoni në shanset të dyta në jetë? Po. Besoj shumë në shansët e dyta. Kumë provu me japë shansët e dyta edhe kumë marë shansët e dyta edhe nga njëherë une besoj shumë në ato ableronë për shtypjen e parë. Mirë, po nuk mund është gjithmonë me besu marë parasy që ka një njëri në shanë nuk është në ditën e vetë, kështu që është mirë me japë edhe një shansët dytë. Mendojën. Nëse do të kishe mundësim të realizoje tri dëshira që i ketë qoftë në një periudhë afat shkurt, qoftë në afat gjatë, cilat do të ishin ato? Okej, e para që endë nuk e kom realizu, po që shpresoj që do të realizoj, është me shku në Disneyland, pas e kom pasë me rak prej fëmi, po flasë edhe për ato të fëminis pak, do të thëtë jëmë konë shumë e dhonën mas krejt filma vizatimorë dhe halojëm. E dyta ndoshta kish me qenë me uthtu sa ma shumë, jo që ku mu uthtu pak, po me uthtu dhe ma shumë. Do me thonë, kisha pas qef me pas para, veç për me uthtu dhe mu knatë shumë, me vizitu sa ma shumë vende. Edhe e treta ishkon me mamja me egzistu gjithmonë, mësë me vdekor. Pa tretën, këto edhe si fëmi do të thot, ja ku më thonë gjithë mamit, ma mësë me lekor, kështu që... Nëse ishë realizu në herë, e me jetë, sa më gjatë. Koha më gjatë pa bërdosh? Koha më gjatë pa bërdosh? Ka ndodhë me qenë edhe 2 ditë, edhe 3 ditë. Ka ndodhë. Në që parë rëthona? Në uthëtem zakonisht, e kumë pas kohën e limitune, më ka deshë me njëherë me uthu dikone, dhe ka ndodhë që me trup me rërë të
pllazhës ose me ujë, me krep, domethënë me qenë shumë e qëndrum, mirë, po kum dëgjoj që është mirë me qëndrume ujt detet ashtu pa pas. Disa e thon, disa e thon, kështu që mi. Amo ka ndodhur patjetër, njerëz jemi edhe mundet më ndodh. Okay. Cili është zakoni më i keq që nuk kishni kur dorë? Domethënë je vetëdijshme që është zakoni keq, ta thon ndoshta edhe të tjerat, po me lëviz këmbën. Lëviz këmbën. E di që kushdo që është aplikoleg dhe këto, ka më pajtu dhe thotë në kom ato e vleron që kur tu na filloj me livrit këmbën dhe me një harë ma kapin edhe thonë që të sot, po në bëj pa vedije, nuk e bëj me që lëve. Okay. Kështë që... Okej, okay. Gënjeshtra më e madhe që i atua vetës? Gënjeshtra më e madhe... se di... Kemi momente në jarë kur E zojmë vetën duke mos e folë ose mos e pranun një realitet. Okej, okay, unë zakonisht, kur është shikona pasyre, ja bëj vetës, okej, okay, shumë vetëla të njëra, amë nuk i kam. Vesh kur i lykshu që pe përmendi këto, se di, do me thonë, e din pjesën paka shumë, të kumë të regu dhe ty që kom kompleks punë në vetullave, që si kam të mira, edhe ma ndej kur t'i lyja ashtu, unë pëlqejnë shumë edhe jaboj vetës, okej, okay, se shumë të mira i ki. Edhe shikusit ashtë mundër me thonë, shumë bukra i paska, kështu që. Pendimi më i madhë për cilin me ndoni akoma ndë njëherë? Do na mundër lidhë dhe me thonë një sanë, ndë gjë bleronë ma herët, unë këm lujtë volejbol. Edhe unë konë, do me thonë, profesional. Edhe çdo ditë kisha stërvitje. Do me thonë ka ndodhë që kanë shku dy javë pas një ditë pushim. Edhe kishëm stërvitje para dite dhe mas dite. Edhe në një periud, jetoj shavish me mamin në banes, edhe mam jam u bë operacion. Edhe nuk ja fali kur vetës që kum shku çdo ditë stërvitje edhe nuk jom kujdes për të. Që kjo nësha... Po brejhet që t'ka mbetë shumë pengë edhe ndështë ta ke fajsu vetën gjatë kritë këtyre viteve, por besoj shumë që edhe mami ta ka thonë, unë po marrë drejten me folë edhe na mëncoj, gjithmonë për prindrit është rëndësishme që fëmijët me ndjekë ondrat, pavarësisht në njëherë edhe kur balë faqohen ata me smundje ose kur nuk janë më smiri në... Veqë të asë jafë fali, asë njëherë vitës. E ke mundësin që ta është me rikuperu krejt kohën e mundshme edhe normalisht, ke qeni vajtë që ke pas ndër. Pa tjetër, sportin. Kom qenë rej, nuk më ndu gjatë, nuk më ditë. Se qa është, se di, a më përima ka qenë operacion këtë gjajrëndë, edhe e moj me një natë, kër jo më këthyje dhe këmë po të pastru, u konë të marë. E ke fajsu vetëm pëse si e aty me ta. E keni diskutu më vonë? Po. E më bindur që ta ka falë, se qdo në anër të njore edhe për fëmijën gjithë shka falë. I këmë thonë, bilesisha para 2 mujve në Gjermani me vizitu, pasi familjen kom atje, edhe me të vërtit i kum kërku shumë falje, ma dje mi kalëzik edhe dosane që unë jëmë konë e re, edhe veç nuk i kum logiku në atë ko se qka i bja na jo, ma ndi kur mi të regoj këdhe që ato sanë unë ti për u praksha, të isha qyrës jëmë konë ofër teja, qyrës unë nuk të kum timu, qyrës e kum marru në volejbolin ose pun tjera primare, kur ti ishdo është me konë primare. Ma ndi edhe me vajzat, shoqe që kina lu bashk, masania kum cikë edhe atymve që dhe që ta kur nuk ja fali vetës që jo më kanë ka që dhënd të mas, okej, okay, është mirë me kanë edhe mas sporti, se unë edhe gazetare sportit, jam edhe është shumë mirë, po të lutë na mësë milon familjet anash, mësë me bëtë që të gabim që këmë bëhone. Jo që na i sanë, po u kanë gjendje shumë të keqë, u kanë te përkeqë, edhe u kanë veç vetë në banis, nuk u kanë kërkërës, u kanë asë babi, asë motra, asë vla, edhe është mirë që besoj edhe trajnirat edhe gjithë do të me kuptu këtë pjesën që njëri ka nevoj me najtë me familjet vetë, do të mi gjithë kur ka nevoj afer, kështu që kështë në shtapendimi maj ma që me të vërti blerona, jo që jam në misionin të ndo se që përdu me po këtë dramatikë, ose në ajsan po me të vërti këtë pendimi maj ma në njëtën tam. Asë një fmi kur bëtë fjallë nëna po prendrit nuk bënë drama, kështu që letë më ndihmojnë në vazhdim, Ylli ose dikush nga kolegët, një faculet për sytë e bukur, e ndërkohë në të vazhdoj, themi në nësë Natalias që e duham shumë edhe përqafojmë shumë prej këtu. Ta i ndihmë shumë Verona. Okej, ta shdalim të diçka më që besoj dhe të nga bëj me qeshë. Cila është situata maj si kletëshme që të ka ndodhë gjatë gjirimeve? Besoj duhet ketë. Ishim në emisionin qëndror të sportit, në atë edhe në ekipi A, edhe ish kampionati evropian, edhe gjithë natë kishe emision. Edhe me një natë isha unë eftuar,
edhe isha te për smut blerona, e kisha një koll të thot që i themi ne kështu, sa që më vind të do me thonë edhe me vjell që atë shkollin e ka që kun pas, edhe ta shumë nën stëp të pi qaj. Para emisioni, gjatë emisioni stëp të pi qaj shumë bles, edhe kamermana të msil, se edhe pse ma nalqin mikrofonin, mikrofonat e mësafirve më një ke kolli atë që i ka që. Edhe normal unë të pi shumë qaj, do me thonë kun pas ato nevojat personale dhe për një moment. Veç e pre qa kur po fillon marketingu edhe qa ju konë momenti maj si kleqëm na i herë. Edhe sekunda duken minuta të e për gjatë. Do me thonë qa ju konë pak palidhe me përman, po me të vërtit u konë momenti maj si kleqëm. Do me thonë e kështë është normal, është duruntinën, ashtu që o zët nalë. Marketing ma herët. Do me thonë, asë nuk i kumë një këto ka da sem prej, ti e din sa largë kemë studio me tualetën edhe sprint. Me gjithë që ka bala ka që uajbe, do me thonë, kjo është një prej fakteve që na dëshmon këtë. Okej, pytje që po mbjen me një herë prej kombinimet, hera fundit që ke qajt, sa po ndodhi? Edhe mbrama. Thashë jam shumë të epidhi. Endjeshme. Shumë endjeshme. Cila është pytja më e bezdishme që ju ka bërë dikush? Mirë, ju le letë ndihmaj. O, fajnë ndirit shumë. Fajnë ndirit. Fajnë ndirit, Blerona. Oh, më falë. Falë se në shta pak ju mora dhe ku. Kukur je, saj për këtë grimet, më të kime rak. Ju mundu me bo matë miren, taj ndirit. Pytja me e bezdishme, une gjithë e kumë pas bezdime, më pytë ku përshkan. Ose, ndë insova në është, ose kur vjen, dhe më thonë, to jam pytje që i urej. Nëse unë jam të bo gati, du me të regu ku përshkaj të kalzoj. Nëse jo, më sëmë pytë se këto e kam shumë bezdi. Më thonë, ti për bezdi. A besën dashuri me shikim të parë? Jo, nuk besoj dashuri në shikim të parë, mundet me qenë simpati, mundesh me thonë u sa i bukur qenka ose sa i bukur qenka, me provu ndështa me bisedu, me folë me të diqka, ama nuk e besoj që mundet më këpy me njëherë në dashuri. Mendoj që edhe dashuri abiles, para se me njoftu njerën, të spare shë fizikisht si duket. Unë e di që na mundu me gënyu, po se cili e shë njëherë pamjen fizika, po do kësh bukur ajo, ma ndej nëse vazhdojnë bisedon, pëlqan edhe mendja. Okej, qëpar të tërhesh mësë shumë të i te i fejuari? Gjithë shka. Me të vërtej gjithë shka. Se di, do të pëtë mënyra që shumë bën a imuni, mënyra që më trajton si mbretnesh, mënyra që u mon paradush, mënyra që më qëtë mu për para krejtë sanëve tjera, kjo do me thonë gjithë shka e ti më pëlqan. Rëndesni tre gjerat për bashkëta që keni ju dhe partneri. Temperamentin atë. Nuk përdi si ja bëni pra, në momentet kër ju ndodhë në të njëtën ko. Në me thonë jena dëtë temperament, dëtë i kena atë pjesën fani, dëtë jena i bojna hegarët e njëta, edhe e treta dëve na pëlqenë patikat edhe vishet sportive. Okej, bukur. Ekipi mëj mirë dhe mëj dobët në Kosovë, si pas Natalias. Oh, okej, për diri sa e në cilësinë në gazetarës, nuk më lejot me thonë, po muna me... Shko me statistika, qësh është renditja tabelare, për momenti, kush është në fund? Muna me... Për diri sa në këtë sezon, Feronikeli 74 nuk është që ka pas sezon të mirë, muna me thonë që aj, pasi që patë edhe një problem që tërheq nga gara dhe u rikëthy prapë, do të thotë nuk janë ende në shtatë të komponuar mirë, edhe ekipet matë mira, unë e pice i ku dy, Balkani drita, me të vërtet, po flasë vësh për ka ana performancës, dhe i dhe me tane janë fantastike, po du me cikë edhe Malishevën se me të vërtet kanë qenë fantastik. Okej, moderatoria apo moderatoria më e mire sportit shqiptar? Në regull, jo që e këm kolege, vala jo, po bëj besë, jo që e këm kolege, po për menimin tam, Dorontina Alqiqi, do me thonë është e vetë mja që një ajap i dorë, në i thëmë halal të kofë, se me të vërtet e një sportin shumë mirë. E puthim dorën shumë prej studios. Qka do të bënit nëse do të ishit në gjinin e kundërt për një dit? Isha knoqë të nëzonë femër. Po, kisha pos qap me përvu që to si meshku, na e dim që shumë isa meshkuve flasin me ka 5-6 femra për njëherë, shumë kisha pos qap me ndërku. Ata që jam beqar, besoj se. Beqar, beqar. Jo, le të përëvan. A ke pas njëherë profil falso në Instagram?
Po kom pas, po kom pas. A ke komentu apo veç ke vëzhgu? Jo, po ta tregoj rastin, do me thonë ka qenë shumë moti, në shtap në gjimnaz, klasë 10, që ashtu diqka, edhe e pata hop për hatërt një shoqës tem, se a i do të mu hap me të numër telefoni diqka që shtosh, edhe ku mu hap për të për me stalk ish frajire në sajna. Do të thëtë se ku majtone, po në ku mu hap për ajo me po ish të dashurin se qa po bën ku pëshkar. Okej. A e falë të ratë tim? Kur. One edhe të feju mi ta mi ku më thonë, nëse gjdo san ma bën, krejti bëj halal, do më thonë edhe nëse vish për një san, kina mundo për shkak të ratis. Nëse unë ty të ratëj, ose anas jeltas. A e pro martesave me zgjinisë njëjtë? Po, po. Unë jam shumë pro këtyna, nuk e kam fare problem. Njeri jo e zgjedh jetën e vetë, njeri jo jeton qysht, ka qef me jetu, edhe na nuk kina kërkushi me gjiku. A e pro puthjeve në publik, kjo është e fundit? Po. Pra ma mirë se me dhe në dashurija. Se jo, kur jemi me ndo një restaurant, na i dark, na i san, po, e puthje, unë puthje dhe... Se jo, janë të zëqme. Êshtë momentet bukra, më mirë do dëni me po veprimet të tila, se sa të kundër të në tyre. Më thoni, si që ndronë Natalia me përqindje? Dere sa të më tregojnë, që apo me ndonë ti? Me gjithë këtë qajtë në që e bona. Gjithëshë? Gjithëshë angel. 73 angel, 27 djallë. Ok, së blerona shumë. Se lezeqë më ashtë edhe kjo 27. Që shëndive, tregom? Me të vërtejtë, kur njëtë jëmë një ma mirë, kur njëtë nuk umë qajtë në misione, se zakonë që umë ka në misione të sportit, atëve që dashë me bërtit, kështë që te për mirë undiva. Me të vërtejtë, po thëmë te për mirë, shumë falimderit për i teje, falimderit pas na pas nevoj, me hek këtë barë, mja të regu dikojna, që me hek pak prej vetës, edhe pëndina te për mirë. Mu pëm vjen shumë mirë që shikuesit që ndjeki Natalien, edhe e thashtë edhe në fillim, sidomos në muajt e fundit për emisionin tënë me kontributin e grave që kanë dhënë sport, sot patën mundësi me njoftë edhe vetë Natalien si një prej grave të forta që kemi. O, shumë falimderit, Lerona, dhe ti dhe ti një grua shumë e forta dhe shumë suksese në emision, edhe kjo pjese e me preferume. Falimderit shumë. Miq, po ju lëm vazhdim me një material të përgatitur nga gazetarët tona të terenit që është mjaftit interesant.